Si i ka shpëtuar Vladimir Putin 7 atentateve dhe këshillat që mori personalisht nga Fidel Castro. Shëndetje miq të bëje vet. Ju ftoj të bëni like dhe subscribe në kanalin ton në YouTube. Na ndiqni. Shikim të këndshëm. Vladimir Putin ka bërë shumë armiq gjatë karrierës së tij të gjatë politike. Pas një angazhimi 15 vjeçar në radhët e KGB-së sovjetike, ai kreu punë të ndryshme përpara se ish presidenti Boris Jeltsin ta emëronte në vitin 1999 në postin e kryeministrit. Në fund të po ati viti, ai mori postin e presidentit të Rusisë pas dorëheqjes të Jeltsin, një pozicion që ai e mbajti zyrtarisht në vitet 1999 deri në vitin 2008. Për 4 vite, ai e mbajti postin e kryeministrit, ndërsa u bë sërish president në vitin 2012, post që e mban ende edhe sot. Ai ka ndryshuar edhe kushtetutën e vendit, dhe sipas planeve të tij, synon të jetë në pushtet deri në vitin 2036. Karriera e tij si lider autokrat është mbushur me ngjarje tragjike, kur kritikët e Putinit janë vrarë ose zhdukur në rrethana të dyshimta ose misterioze. Për shembull, gazetarja investigative Natalia Estemirova, që po hetonte disa raste vrasjesh dhe rëmbimesh në Çeçeni, u qellua për vdekje në një pyll afër shtëpisë së saj. Apo rasti i Boris Berezovskit, një lider politik dhe njëri shumë i pasur. Në fillim një mik i Putinit, ai u zotua publikisht se do ta rrëzonte presidenti rus. Pak vite më vonë u gjeti vdekur në shtëpinë e tij në Londër. Të dhënat e para folën për një vetvrasje, por hetimet e mëvonshme e gjetën një shumë bindë se këtë tezë. Vet Putini e mohoi çdo përfshirje në atë ngjarje, por vet ai ka qenë objektiv i shumë atentateve dhe komploteve gjatë më shumë se 2 dekadave në pushtet. Gjatë një dokumentari të vitit 2017, regjizori amerikan Oliver Stone përmendi se faktin se Putin kishte shërbyer deri atëherë 3 mandate si president, duke qenë objekt i 5 tentativave për vrasje. Putini u vu për herë të parë në shenjestrën e atentatorëve kur ishte duke marrë pjesë në funeralin e mikut të tij në Saint Petersburg më 24 shkurt 2000. Shërbimi Federal i Gardës ndërhyri në kohë duke i shpëtuar jetën. Zëdhënësi për media i Shërbimit Federal të Gardës deklaroi në atë kohë se pas atentatit nuk qëndronte një psikopat, por një organizatë e caktuar. Po atë vit pati një tjetër atentat të mbetur në tentativë që u arrit të parandalojë në kohë nga forcet e sigurisë. Një grup ish udhëheqësish rus po takoheshin me lider botëror të samitit të Jaltës. Gjatë samitit që u zhvillua në data 18 dhe 19 gusht të vitit 2000, një person u ndalua në momentin kur donte të vriste Putin. Edhe pse dokumentat për atë ngjarje mbetën të falsifikuara, u arrestuan 4 çeçen dhe një numër i paspecifikuar shtetësis nga lindja e mesme. Në vitin 2002, Putin ishte sërish në rrezik, 3 muaj përpara se të vizitonte kryeqytetin e Azerbajxhanit, Baku. Autoriteteve azere ju dha informacion mbi një atentat të mundshëm që do të ndodhte në janarin e 2002-shit. Një shtetas irakian me lidhje me Afganistanin dhe forcat rebele çeçene kishte planifikuar një atentat me eksploziv. Ai u arrestua së bashku me personin që i dërgoi eksplozivin dhe u dënua me 10 vite burg. Vetëm një muaj më vonë pati një kërcënim tjetër, shumë i rrezikshëm. Një burr hyri me forcë në makinë në kompleksin e Kremlinit dhe doli nga makina e tij për të folur me anëtarët e rojave të sigurisë. Ai tha: "Quhem Ivan Zaitsev. Unë jam presidenti i Rusisë. Tani më çoni tek Vladimir Putin." Gardistët u befasuan nga ajo që pan, kontrolluan dokumentat e tij dhe më pas e dërguan Zaitsevsin për të vizituar një spital psikiatrik që ndodhej aty pranë. Mjekët i thanë se Zaitsev kishte tentuar të bënte të njëjtën gjë në vitin 2001 dhe të dyja herët u kishte thënë njerëzve plot entuziazëm se donte të vriste Putinin. Ai u tha psikiatrëve të tij se Putini do të sillte nazizmin në Rusi dhe se ai ishte një spion i fshehtë. "Dua që t'i pres kokën Putinit", shkroi ai në ditarin e tij. Ai ishte i bindur se po akmerri për vëllain e tij që kishte vdekur me prerje koke disa vite më parë. Atentati tjetër ndodhi në nëntorin e vitit 2002, kur Putini supozohej të lëvizte pranë autostradës pikërisht afër selisë së Kremlinit.
Aty ndodhe një grup njerëzish që pretendonin se po vendosnin disa tabela të reja rrugore në autostradë. Vetëm disa orë më vonë, një media raportoi se policia kishte gjetur mbi 40 kg eksploziv të vendosur enkas për të shpërthyer përgjatë autostradës. Komploti u zbulua në kohë dhe eskorta e Vladimir Putin doqi një rrugë tjetër. Edhe sot e kësaj dite, zyrtarët refuzojnë të komentojnë mbi atë ngjarje dhe madje e mohojnë që ajo të ketë ndodhur ndonjëherë. Diçka shumë e ngjashme ndodhi vitin që pasoi. Në qershorin e vitit 2003, një autostradë që lidh Sankt Petersburg dhe Pskovin u vu në shënjestër, ndërsa presidenti Putin supozohej që të kalonte atje. Këtë herë, policia gjeti një bombë të prodhuar shumë dobët në mënyrë artizanale të fshehur në një çantë. Në këtë rast, askush nuk u dëmtua dhe sërish zyrtarët ruse mohuan komplotin. Agjencia e njohur e lajmeve raportoi në vitin 2008 se një snajper goditi pa sukses drejt Putinit, në kohën kur ky po largohej nga zyra e presidentit të ri, Dmitri Medvedev. Thuhet se të dy po bënin një shëtitje në parkun e kompleksit, pasi Medvedev fitoi zgjedhjet presidenciale të atij viti. Tentativa e radhës ka ndodhur në vitin 2012. Një grup çeçenësh planifikuan të shpërthenin një bombë në anë të rrugës. Përsërisht, plani u sabotua në kohë. Edhe pse është e vështirë të përcaktohet numri i saktë, Putin u ka shpëtuar të paktën 7 tentativave për vrasje. Ato nuk kanë pasur sukses për shkak të masave të rrepta të sigurisë. Në intervistën e vitit 2017, Putin pranoi të fliste për atentatet e dështuara kundër tij, duke thënë se në atë kohë se kishte pasur 5 tentativa për ta vrarë. Putin e pranoi se kishte shkuar aq larg sa të kërkonte këshilla nga një udhëheqës tjetër që kishte më shumë përvojë në këtë fushë. Ai kishte pyetur presidentin e Kubës Fidel Castro mbi detajet e masave të tij të sigurisë. Mendohet se Castro ka qenë objektivi më shumë se 600 tentativave për vrasje. Të gjitha dështuan dhe ai jetoi deri në moshën 90 vjeçare. Putin e kujton kështu atë bisedë. Kam biseduar me Castro mbi çështjen e atentateve dhe ai më tha: "E di pse jam ende gjallë, sepse jam marr personalisht me sigurinë time." Putin shtoi: "Unë bëj punën time dhe oficerët e sigurimit bëjnë të tyre dhe deri më tani ata janë shumë të suksesshëm në atë që po bëjnë."